Ngjarje të mërshme. Nuk doja t'i shija kur vuanin infermieria pranon se ka vrar 20 pacient me COVID-19. Një rastit mërshëm ka tronditur Hollandën. Një infermier ka rëfyer se ka vrar të paktën 20 pacient me koronavirus sepse nuk donte t'i shihte ata të vuanin. Opinioni publik në Hollandë është tronditur nga zbulimet për veprimet e infermierit 30 vjeçarit Theodor B, i cili dyshohet se ka zbuluar aktin e tij të urryer para stafit infermieror të klinikës së shëndetit mendor, ku ishte trajtuar për disa javë në të kaluarën. Vrasjet të cilat po hetohen nga zyra e prokurorit publik hollandez dyshohet se kanë ndodhur midis marsit 2020 dhe maj të vitit 2022. Siç njofton prokuroria, vrasësi në bisedat që ka pasur me personelin infermieror të klinikës psikiatrike, ku ishte shtruar, ka zbuluar për vdekje në afro 20 pacientve. 30 vjeçari u arrestua 3 javë më parë në shtëpinë e tij dhe të enjten ula në paraburgim edhe për një muaj tjetër. Hetimi për vdekjet e raportuara është ende në vazhdim. Tashmë autoritetet po përpiqen të zbulojnë përmes të dhënave të spitalit se sa vdekje të pacientëve ka ndodhur kur personi në fjalë ishte në detyrë.